Ama ky është edicioni qendror i lajmeve titujt kryesor. Dëbora bllokon në zonat e thella të veriut, ministra Tahiri dhe Dervishaj në teren për monitorimin e rrugëve, paralajmërojnë qytetarët për përkeqësinë të motit. Bllokohet nga dëbora në Bog të Shkodrës, kreu emergjencave civile thirrje prokurorisë të hetoj kompanitë që nuk mirëmbajnë rrugët. Fluks në sanatorium për epidemin e gripit, Ministria e Shëndetësisë për shqyrton mundësin për të shtyr edhe me një javë hapjen e shkollave. Ramush Aradina i kërkon lirim e kushtë deri në pritje të vendimit për ekstradim. Tirana përsërit apelin për lirimin e tij, Partia Demokratike akuza Ramës për reagim të vonuar. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kryetari i Partisë Republikane Mediu janë ftuar në ceremoninë zyrtare të inaugurimit të presidentit Trump më 20 janar. Do ta nisim këtë edicion informativ me një lajm të fundit. Një person i armatosur ka hapur zjarr në aeroportin ndërkombëtar të Floridas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa deri më tani raportohet se janë shënuar disa viktima dhe 9 persona kanë mbetur të plagosur. Situata vjen të mbetet e paqartë, ndërkohë që një person ka përfunduar në prangë. Ai do të merret në pyetje për të mësuar më shumë rreth motivit të këtij sulmi. Në vendngjarje kanë bëritur menjëherë forca të shumta sigurie që fillimisht evakuuan persona që ndodheshin përreth. Më pas në rrethana endet pa njohura është bërë mundur arrestimi agresorit. Në fjalën e tyre zyrtarët u shprehën se bëhet fjalë për disa viktima, por pa e specifikuar qartësisht numrin e saktë të tyre. Nga ana tjetër, të plagosurit janë dërguar menjëherë në ambiente spitalore me qëllim që t'u jepet ndihma e nevojshme shëndetësore. Themi me situatën në vend, rreshtjet e dëborës që kanë rënë gjatë gjithë natës së shkuar, por edhe paradites kanë bllokuar zonat e thella malore në qarqet e Kuksit dhe Dibrës, ku temperaturat minimale kanë shënuar vlera rekord. Një pjesë e rrugëve rurale janë të pakalueshme, ndërsa në disa të tjera qarkullimi mund të bëhet vetëm me zinxhir. Ministra Tahiri dhe Dervishaj kanë inspektuar nga afër situatën në teren, duke u bërë thirrje qytetarëve të evitojnë lëvizjet pasi moti do të vijojë të përkeqësohet. Ndërkohë, nën monitorim të veçantë po mbahet rruga e Kombit, ku pavarësisht njoftimeve të herë pasershme, shumë drejtues mjetesh kanë udhëtuar pa zinxhir. Problematike situata në verilinjë të vendit nga stuhitë të borës si kanë vijuar për gjatë 24 orëve të fundit duke krijuar masiv me dëbor në pikat kyçe të akseve rrugore. Në rrugën e Kombit, kalimi bëhet me vështirësi dhe me zinxhir. Pikërisht nga rruga e Kombit, ministri i Brendshëm Sami Tahiri i bëri thirrje qytetarëve të kufizojnë lëvizjet për shkak se moti do të përkeqësohet edhe më tej. Sot nuk kemi asnjë problem, po menaxhohet e gjithë situata në të gjithë Shqipërinë. Unë e gjej këtë rast për t'i bërë thirrje edhe një herë të gjithë qytetarëve, veçanërisht zonës veriore, verilindore, juglindore, të mos përdorin rrugën, të kufizojnë në maksimum lëvizjet vetëm atëherë kur është absolutisht e domosdoshme, veçanërisht gjatë natës. Emergjencat civile janë gatishmëri, janë mbi 100 mjete vetëm në këtë zonë për të ndihmuar që rrugët kombëtare të mos bllokohen dhe t'i gjendemi njerëzve. Ministri i Transporteve, Sokol Dervishaj, inspektoi akset rrugore në qarkun e Dibrës. Ministri tha se pavarësisht situatës, nuk ka asnjë problem në qarkullim dhe se firmat kontraktore kanë hedhur sasi të mëdha kripe në akset rrugore të bllokuara. Pavarësisht situatës, nuk ka asnjë problem në qarkullim. Situata e qarkullimit është në kontroll të vazhdueshëm dhe janë marrë masat e domosdoshme. Bëj apel që këto ditë të mos bëjmë deklarata për të përfituar politikisht. Firmat kontraktore dhe ministria janë në gatishmëri me masë shtesë në këto ditë. Firmat kontraktore kanë hedhur sasi të mëdha kripe në çdo aks. Prej dy ditësh në Lur, Kala e Dodës, Fushqidhën dhe Selisht nuk ka patur drita. Madje në disa fshatra ka mungesë të furnizimit me ujë. Por vetë drejtori emergjencave civile Shëmsi Prenci gjatë inspektimeve në teren në zonën e Nën Shkodrës është përballur me një situatë vështirë. Së bashku me zyrtarët lokal, Prenci është bllokuar në rrugën Bog-Theth pasi aksi rrugor ka qenë i pakalueshëm si pasojë neglizhencës nga kompanitë mirëmbajtjes. Prenci ka bërë thirrje prokurorisë të hetojë dhe ndëshkojë kompaninë. Dëbora që ka pushtuar malësinë mbi Shkodrës bllokoi edhe shefin e emergjencave civile Shëmsi Prençin, i cili ndodhej në teren për të inspektuar situatën. Reagimi i tij ishte i ashpër duke kërkuar nga prokuroria hetimin e plotë të firmave të cilat mirëmbajnë aksin rrugor Koplik Bog-Theth. Kompanitë që kanë detyrime kontraktore për të mbajtur të hapur këto segmente rrugore pothuajse nuk ekzistojnë në teren fare. Kjo është këmbon alarmi. Unë i bëj një apel strukturat policisë shtetit,
strukturave të prokurisë të fillojnë hetime ndaj gjithë atij në kompanive që nuk mirëmbajnë segmentet rrugore të domosdoshme për jetën njerëzore, të qarkullueshme, dhe të gjithë atij në kompanive që shfrytëzojnë minjerat e kromit, që në ditë të tilla kur qeveria ka dhënë alarmin për rrugën e jetëve njerëzore në situatë të të ftohtit të acartë që ka plakosur Shqipërinë, ata vazhdojnë dhe i qenë njerëzit drejt vdekjes. Ndërsa perfekti i qarkut Shkodër, Paulin Radovani, u shpreh se kjo situatë vjen si pasojë mungesës së mirëmbajtjes së rrugëve nga firmat kontraktuale. Nësa firmat e pastrimit marrin ose të mirëmbajtjes marrin paret, tjetë vinë e interesohen ose një mbonë për me zgjidhë problemet e hallet që ka për shteti lokal. Emergjencat civile në këtë segment kanë dërguar një fadrome cila do të bëjë të mundur hapjen e rrugës, por që nuk pritet të ndodhë brenda ditës. Ndërkohë trashësia e dëborës në segmentin Dedaj Bog Qafthore i kalon 50 cm dhe qarkullimi është thuajse i pamundur. Vështirësi ka edhe në disa zona të tjera të qarkut Shkodër, kryesisht Dugagjin dhe rrethin e Pukës, ku akset rurale janë të bllokuara dhe dëbora ka arritur deri në 120 cm trashësi. I ftohti polar që ka mbërthyer këto ditë vendin ton ka përfshirë pjesën më të madhe të territorit. Përpasoj janë regjistruar temperatura disa gradë në zero dhe rreshje bore edhe në zonat e ulta si në Durrës, Lushnjë dhe Berat. I ftohti polar që ka përfshirë vendin ka sjellë rreshje bore edhe në zonat e ulta dhe bregdetare të vendit, ku janë regjistruar dhe ngrica në rrugë. Megjithësin e sotën qyteti bregdetar i Durrësit është zgjuar si rrallëherë nën petkun e bardhësisë së borës. Ndryshe nga ditët e tjera, qytetarët durrësa kanë shfrytzuar motin për t'uar gëtuar, duke mos u penguar nga temperaturat e ulta disa gradë nën zero. Për shkak të kushteve atmosferike dhe temperaturave të ulta, kapiteneria e portit urdhëroi mos lundrimin të targeteve të linjës Durrës-Bari, Durrës-Ancona. Gjithashtu nuk do ushtrojë aktivitetin e përditshëm as sektorit peshkimit. Për herë të parë pas mbi një dekade, bora ka mbuluar dhe zonën e Mysëqes. Në Lushnjë në orët e para të mëngjesit, rreshtet e borës kanë krijuar shtresë bardhësie në të gjithë rrethin. Nuk janë konstatuar probleme me qarkullimin. Rreshtje bore ka pasur edhe në qytetin e Beratit dhe të Fierit. Në Korçë, bora ka vijuar me intensitet, duke krijuar vështirësi qarkullimit të automjeteve në rrugët nacionale. Qaf Ploç, Qaf Qarri dhe Qaf Thana është bërthirje nga ekspertët e rrugorës për qarkullim të automjeteve vetëm të pajisura me zinxhir. Ndërkohë shtabi i emergjencave civile njofton se rruga e Voskopojës dhe Dardhës janë të hapura dhe rekomandohet përdorimi zinxhirëve. Problem mbetet zona e Bithkuqit ku raportohet bllokimi i rrugës në fshatin Panarit. Në qarkun e Elbasanit mbetet e bllokuar nga bora njësia administrative e Sëblevës, ku trashësia arrin deri në 50 cm. Ka vështirësi në qarkullim dhe bllokime të shpeshta në kthesën e Murashit në aksin Librazh-Elbasan. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spahu akuzon qeverinë për papërgjeshmëri në menaxhimin e situatave të vështira të krijuara nga kushtet e vështira të motit në disa qytete në veri të vendit. Spahu tha se mungesa e kripës për sigurinë e akseve rrugore është abuzim, ndërsa tha se Partia Demokratike do të monitorojë situatën për të ardhur në ndihmë çdo familje që është e rrezikuar. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spahu ka vijuar denoncimin për papërgjeshmëri të qeverisë në menaxhimin e situatës në qytete të ndryshme si Dibër, Has, Kukës, Mirdit, Malsi e Madhe e të tjerë, të cilat janë bllokuar nga rreqet e dëborës, mungesa energjisë dhe moti i acartë. Është tronditë se ajo që u pranua edhe dje në shtabin qendror të emergjencave nga drejtori Premçi se ka mungesë kripe për zhbllokuar rrugët e zëna nga dëbora dhe akulli. Kjo tregon papërgjeshmëri dhe abuzim ekstrem. Partia Demokratike është në monitorimin e kësaj gjendje dhe do të vijojë të denoncojë çdo rast për të cilin qytetarët janë në emergjencë. Temperaturat e ulta që kanë prekur Europën prej disa javësh kanë shkaktuar probleme në shumë shtete. Situata më problematike paraqitet në Poloni, ku si pasojë të ftohtit 5 persona janë ndarë nga jeta vetëm gjatë 24 orëve të fundit. Ndërkohë, si pasojë e ngricave, 17 persona u lënduan në Serbi si pasojë një aksidenti madhor me makina. Situata paraqitet e vështirë edhe në Bullgari, ku termometri ka shënuar -25°C. Europa vjen të përballet me motin e ashpër, teksa stuitet e borës dhe ngricat kanë prekur pjesë të ndryshme të kontinentit të vjetër. Situata më e vështirë paraqitet në Poloni, teksa vetëm në 24 orët e fundit janë regjistruar 5 viktima. Në bazë të raportimit zyrtar, 3 prej tyre ndëruan jetë si pasojë hipotermisë, ndërkohë që 2 të tjerë u elmuan nga monoksidi i karbonit, që ishte shtiruar nga lënda e djegshme që ata po përdornin për të ngrohur. Në këto kushte, qeveria polake ka nisur të marrë masa duke vënë në dispozicion numra telefoni emergjencë.
emergjence, ndërkohë që ka bërë thirrje për shmangjen e daljeve të panevojshme. Në Poloni, qindra rrugë kanë mbetur të bllokuara, gjë që ka detyruar shumë persona të anulojnë udhëtimet e ndryshme. Edhe në Serbi situata është mjaft e vështirë, si pasojë ngricave në qytetin e Nishit ka ndodhur një aksident madhor me makina, ku 17 persona u lënduan, mes të cilve ishin edhe 6 fëmijë. Temperaturat e ulta kanë bërë që shumë persona të vendosen në vështirësi, ndërkohë që me prioritet po shihet edhe situata për emigrantët. Gjendje e rëndë paraqitet edhe në Bullgari, ku sipas njoftimit zyrtar 650 fshatra kanë mbetur pa energji elektrike. Autoritetet kanë nisur evakuimet pasi në shumë zona termometri ka shënuar minus 20 gradë Celsius. Alarmi është dhënë për 20 nga 28 rajone që kanë në total Bullgaria. Në një situatë të vështirë janë gjendur edhe shtete si Gjermania, Finlanda, Suedia dhe vendet baltike, ndonë si deri tani nuk ka patur raportime për incidente fatale. Kompania ruse e gazit Gazprom njoftoi si ka shënuar rekord për eksportet, të cilat kishin arritur në nivelin 614.6 milion metër kub të shitura brenda një dite. I ftohti ka dëmtuar nga ana tjetër kompanitë ajrore, të cilat janë detyruar të anulojnë mira fluturime. Vetëm Turkish Airlines njoftoi anulimin e 192 fluturimeve që kishin si destinacion ose vinin nga Europa. Edhe kompanitë europiane kanë njoftuar pasagjerët për anulime të shumta të fluturimeve. Mbi 100 pacient kërkojnë në shërbim mjekësor në sanatoriumin e Tiranës. Shefja e shërbimit të pneumologjisë apelon për kujdes për të sëmurët kronik, ndërsa kërkon ndërprerjen e menjëhershme të marrjes së medikamenteve pa rekomandimin e mjekut. Gjendja gripale ka kapur pikun e përhapjes pasi edhe qendrat spitalore janë të mbushur. Shefja e shërbimit të pneumologjisë Silvana Bala sqaron për Ora News se në spitalin Shefshet Ndroqi aktualisht kërkojnë shërbim rreth 100 pacient, ndërsa edhe reanimacioni është në funksion me kapacitete të plota. Tashmë përballemi me një fluks që shkon drejt 100 rasteve. Reanimacioni është me kapacitet të plot. Normalisht janë të shtruar të sëmur me komplikacione të gripit, pra me pneumoni. Bala konfirmon dy raste fatalitetesh, ndërsa sqaron se më të riskuar janë ata që vuajnë nga sëmundjet kronike. Po ashtu, në rast se gjendja gripale zgjat mbi 5 ditë, kjo, sipas Balës, krijon probleme serioze. Një viroz normale konsiderohet normale ditë zhvillimin e saj në ditët 3, 5, 7. Mbi këto ditë, kur simptomat normalisht shtohen, atëherë këto pacientë nuk janë më pjesë e vizitës nga mjeku i familjes, po janë pjesë e konsulencës së mjekut specialist të smundjeve të mushkërive. Aktualisht në sanatorium nuk mungon asnjë medikament, ndërsa shqetësim sipas mjekes mbetet marrja e medikamenteve pa rekomandimin e mjekut. Absolutisht nuk mund të marrim antibiotik, apo t'ju japim fëmijëve, apo t'i rekomandojmë individve. Situata gripale menaxhohet me dhënien e simptomatikëve. Sanatoriumi është qendra më e madhe e cila pret të sëmurë me probleme respiratore, ftohje apo sëmundje të tjera kronike. Ministria e Shëndetësisë po konsideron mundësinë që të shtyjë edhe me një javë nisjen e shkollave dhe kopshteve. Në një bisedë telefonike për Ora News, Beqa i konfirmoi situatën e rënduar në vend për shkak të epidemisë së gripit. Çerdhet, kopshtet dhe shkollat mund të vijojnë të mbeten të mbyllura deri në datën 16 janar. Përmes një udhëzimi të dytë, Ministria e Shëndetësisë pritet të kërkojë shtyrjen me një javë të nisjes së mësimit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, kjo mas merret për të parandaluar përhapjen më tej të virozës së gripit, e cila e ka çuar vendin në një situatë emergjence. Institucionet arsimore ishin parashikuar të hapeshin në datën 4 janar, por u shtyn si pasojë e gripit. Ministri Ilir Beqaj ka kërkuar që të shmangen sa më shumë qëndrimet në vende të mbyllura e me njerëz të grumbulluar, pasi një situatë e tillë do të favorizonte përhapjen e virusit. Në një bisedë telefonike për Ora News, ministri Ilir Beqaj konfirmoi se po studiohet situata, ndërsa tha se situata gripale vazhdon të mbetet të rënduar dhe ka disa raste të shtruarish në reanimacion. Edhe situata e gripit vazhdon të jetë rënduar. Në Tiranë, në spitale, ndoshta ka një ngarkesë më të ullët sot se sa para dy ditësh, por raportimet që vinë nga kujdesi shëndetësor parësor janë ende edhe për numrat të vëqe, që do të thotë që bashkë në parësorën spitalor kemi ende prezencë relativisht të madhe të personave të moshave të ndryshme, por kryesisht fëmijëve të moshuar që kërkojnë kujdesi shëndetësor. Kemi disa raste që janë reanimacione, që janë gjendje të rëndë, cilës po ndiqem.
Referuar vaksinimit të personelit mjekësor, Besha i ka sqaruar se kjo është një procedurë normale. Bashkia e Tiranës ka strehuar 100 njerëz në nevojë, mes tyre 20 fëmijë në qendra sociale në kryeqytet. Pjesa më e madhe e këtyre të strehuarve janë në situatë rruge, në pamundësi për të përballuar temperaturat e ulta dhe të ftohtin e ditëve të fundit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, ishte në një nga qendrat sociale ku apeloi banorët të tregojnë bashkëpunues dhe kërkoi kujdes më të shtuar për fëmijët. 100 persona, 20 prej tyre të mitur, të cilët kanë kërkuar ndihmë për të përballuar të ftohtin e madh, janë strehuar nga Bashkia e Tiranës në 4 qendra sociale. Shumica e këtyre personave në situatë rruge apo në nevojë janë ndihmuar edhe me veshmbathje, shtretër, batanie dhe ushqime. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Velia ishte në qendrën multidisiplinare në njësi numër 9, ku janë strehuar rreth 40 persona. Kemi 4 qendra të hapura aktive në Tiranë, një në Laprak, një në Kombinat, një këtu në Brak dhe një tjetër në Shkos. Kemi strehuar në 24 orët e fundit rreth 100 persona në të gjithë qendrat, disa janë në situatë rruge, disa janë të ardhur nga qytete tjera, nga komuniteti rom që kanë jetuar në barake ose janë transferuar në një nga zonat pranë Tiranës. Velia ndërsa u bëri apel qytetarëve që të tregohen bashkëpunues në përballimin e kësaj situate emergjente, para lajmëroi heqje të kujdestarisë për ata prindër që nxjerrin fëmijët në rrugë. U kemi gjetur fëmijë në rrugë ndërkohë që kanë pas familje në Tiranë. Mbrëmje kemi kthyer sërish tek familja. Megjithatë nuk do hezitojmë që të kërkojmë heqjen e kujdestarisë prindërore për ata prindër të papërgjeshëm që për një sherr të vogël në shtëpi dhe për një mosmarrveshje nxjerrin fëmijët e tyre në rrugë. Bashkia e Tiranës dhe strukturat e tjera shtetërore në vim të masave për përballimin e situatës së motit kanë filluar hedhjen e kripës dhe të skorjeve në periferi të Tiranës, kryesisht në Krap dhe Dajt. Të ndihmojnë njerëzit në nevojë, të pastrehet dhe të pamundurit. Kjo është kërkesa që avokati i popullit Igli Totozani ka drejtuar 61 kryebashkiakëve në vend, ndërsa ka bërë thirrje që edhe Ministria e Shëndetësisë të nxjerrë në teren grupe për kontrole mjekësore. Gjithë bashkitë e vendit duhet të marrin masa të menjëhershme për të patur vend strehime për të pastrehet, njerëzit në nevojë dhe të vetmuarit. Kërkesa vjen nga avokati i popullit Igli Totozani në kuadër të kushteve të emergjencës që po kalon vendi ynë. Duke ju referuar situatës emergjente me cilën po përballet vendi, jo vetëm nga temperaturat ekstremisht të ftohta, por edhe në gjendjen shëndetësore në vend, bëjmë thirrje për marrjen e masave emergjente në ndihmë të kategorive të popullsisë, të cilat janë realisht në pamundësi për sigurimin e një vend strehimi të përkohshëm apo për ofrimin e ndihmës shëndetësore. Nuk ka munguar apeli për ngritjen e grupeve të posaçme të punës nga Ministria e Shëndetësisë për kontrole të vazhdueshme në banesa, në disa qytete ku ka minoritete rome dhe egjiptiane. Kërkojmë ngritjen e grupeve të posaçme të punës për kontrole të vazhdueshme në banesa apo vendbanime, ku kryesisht janë të lokalizuar minoriteti rom dhe egjiptian me fokus dhe për kujdesjet veçantë për fëmijët dhe të moshuarit. Avokati i popullit nuk la pa përmendur edhe punën e punojësve të medias, të cilët pavarësisht kushteve atmosferike, vazhdojnë punën në teren për të përcjellë informacionet dhe shqetësimet e qytetarëve. Me 7 vota pro, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i dha mandatin e deputetit në qarkun e Vlorës, kandidatit të radhës në listën e deputetëve Televizje Socialiste për Integrim, Flamur Rapo Çela, i cili zëvendësoi deputetin Shkëlqim Selami, ndërsa mandatin e deputetit Dëshamir Tahiri e mori Edmond Zeno, i cili vjen nga radhët e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me shumicë votash plotësoi dy vendet vakante në kuvend pas heqjes së mandatit të deputetëve Shkëlqim Selami dhe Dashamir Tahiri, të konsideruar në shkelje të ligjit të dekriminalizimit. Mandati i deputetit Televizje Socialiste për Integrim Shkëlqim Selami i dha kandidatit të radhës në listën e deputetëve Flamur Çelajt, ndërsa mandatin e deputetit Dashamir Tahiri e mori Edmond Zeno, i cili vjen nga radhët e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba sqaroi dhe pretendimin e avokatit ish deputetit Tahiri përse vendimi i KQZ-s nuk është botuar i arsyetuar në fletoren zyrtare. Që vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve hyn në fuqi menjëherë. Publikimi në fletoren zyrtare është vetëm për arsye njoftimi, pra marrje DNI nga qytetarët nga personat e interesuar dhe nuk ka asnjë lloj ndikimi apo ndërturje me hyrjen në fuqi të vendimarrjes sonë. Por çdo të ndodhë në qoftë se gjykata jep të drejtë dy ish deputetëve cilët kanë ankimuar vendimin e KQZ-s për mandatin e tyre. Ka tre skenar.
Gjykata mund të lërë në fuqi vendimin e KQZ-s. Gjithashtu në bazë të ligjit, në qoftë se gjykata i jep të drejtë absolute dy ish deputetëve, mandatit të cilëve ju dha dy deputetëve të rinj, ai ju rikthehet, por ekziston edhe mundësia që ata deri në përfundim të legjislaturës së këtij parlamenti të trajtohen financiarisht si deputet, ndërkohë që mandatin e ushtrojnë dy zëvendësuesit e tyre. Nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka mendon se zgjedhjet e ardhshme parlamentare mund të shtyhen për t'i dhënë mundësi aplikimit votimit dhe numërimit elektronik. Paloka tha se janë të gjitha kushte që teknologjia të përdoret në zgjedhjet e 2017-s, por kryeministrit Edi Rama tha ai i mungon vullneti pasi kërkon t'i manipulojë ato. E nëse kjo ndodh, numri 2 i Partisë Demokratike paralajmëroi destabilitet të vendit. Nuk ka një diskutim zyrtar brenda Partisë Demokratike. Por, nënkryetari Edi Paloka mendon se në qoftë të se kërkohet kohë për aplikimin e votimit dhe numërimit elektronik, zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit të shtyhen me disa muaj. Paloka thekson se garantimi zgjedhjeve të lira dhe të ndershme është jetike për të ardhmen e Shqipërisë. Nëse do supozoj se një periudhë më e gjatë do të ishte e nevojshme për të realizuar këto zgjedhje teknike, do të thoja, nuk do ishte mendoj problem për ne, sepse thash qëllimi i parë dhe kryesori është zhvillimi i zgjedhjeve të tjera dhe të ndershme. Nënkryetari i Partisë Demokratike thotë se me kryeministrin Edi Rama, opozita nuk ka garanci për zgjedhjet e lira, ndaj sipas tij do përdoret çdo instrument për largimin e tij. Është e pamundur që opozita të pranojë të zhvillojë zgjedhje me kryeministrin Edi Ramën. Për këtë qëllim, Paloka nuk përjashton edhe protestat. Janë strukturat e Partisë Demokratike të cilat po konsultohen prej disa kohësh nga kryetari i partisë, nga deputetët, nga drejtuesit e partisë, pikërisht me qëllimin për të marrë çdo sugjerim të vlefshëm dhe pastaj për të dalë në konkluzione dhe vendimet përkatëse. Në rast tentative të majorancës aktuale për blerjen dhe manipulimin e zgjedhjeve, Paloka foli me gjuta ashpër duke paralajmëruar destabilizimin e vendit. Nëse Edi Rama do të këmbgul, të vazhdoj me rrugën e tij për të dhunuar, për të vjedhur, për të bler votën e shqiptarëve, sigurisht që kjo do të ketë konsekuenca dhe vetëm për stabilitet nuk mund flitet më në Shqipëri. Nënkryetari i Partisë Demokratike tha se në këto 6 muaj deri në betejën elektorale, qëllimi i vetëm i opozitës është garantimi zgjedhjeve të lira. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i ka kërkuar zyrtarisht lirimin me kushte nga gjykata franceze deri në pritje të vendimit nëse do të ekstradohet apo jo. Ndërkohë, duke reaguar për herë të parë për ndalimin nga Franca, ai ka shprehur keqardhje që disa shtete ende respektojnë vendimet e ish regjimit të Miloševićit. Megjithatë, Haradina nënvizon se as ai dhe Kosova nuk janë trembur tankeve të Miloševićit, e aq më pak flet arresteve. Përfaqësuesit ligjor të Ramush Haradinaj kanë depozituar tek autoritetet franceze kërkesën për lirimin e tij me kusht. Zëdhënës i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Muharrem Nitaj, ka konfirmuar lajmin, duke u shprehur se tashmë janë në pritje të lirimit të ish kryeministrit të Kosovës. Por edhe nëse gjykata vendos pro lirimit të tij me kusht, Haradinaj nuk mund të largohet nga territori francez deri në zgjidhjen përfundimtare të çështjes. Praktikisht, qëndrimi i kreut të AK-s në Francë, në Burg apo jashtë tij, do të jetë më shumë se 40 ditë. Pasi ky është afati që kanë autoritetet serbe për të plotësuar kërkesën e ekstradimit me dokumentacionin përkatës dhe provat që ata pretendojnë se i kanë në bazë të vendimit të gjykatës franceze. Vet Haradinaj në reagimin e tij të parë që pas arrestimit u shpreh i keqardhur që disa shtete ende respektojnë vendimet e ish regjimit të Miloševićit, duke u dhënë një mesazh të qartë miqve të Serbisë. Ne si popull e si individ nuk jemi trembur nga tankët e Miloševićit, e LRM nga flet arrestet e tij. Kam një porosi për miqtë të Serbisë. Brënda dhe jashtë Kosovës. Rrugën e shtetit e Kosovës nuk dhe të mund të ndarë askush. Nuk e kemi rënë në qafë askujt dhe nuk dhe të lejojmë të nabirë në qafë askush. Do të takohemi shpejt në Kosovë. Ministri Shqiptari Drejtësisë Ylli Manjani ka dërguar një letër homologut të tij francez ku thekson se Haradinaj është shfaqsuar për këtë akuzë nga gjykata e Hagës dhe i kërkon që t'ia përcjell këtë sqarime dhe gjykatave franceze. Sa kaq qindra persona u mblodhën para pallatit të rinisë në Prishtinë në shenj proteste kundër arrestimit të ish kryeministrit të Kosovës. Me pankarta në duar ku shkruaj Haradinaj është Kosova, mos e fyeni Kosovën, Haradinaj është lirimtar. Protestuesit kërkuan lirimin e menjëhershëm të tij në tubimin që përfundoi para ambasadës franceze. Kosovë sa ma shpejt. Kosovë sa ma shpejt.
Protesta ka pasur edhe në Shkup, ku shumë shqiptarë të Maqedonisë kanë kërkuar lirimin e kreut të AK-s në protestën e mbajtur para selisë të ambasadës franceze. Haradinaj është shpallur dy herë i pafajshëm për akuzat për krime lufte në gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Ministria e Jashtme Serbe i ka dërguar protestë verbale të ngarkuarit me punë ambasadën tonë në Beograd, Xhelal Fezo. Arsyeja është shkelja e flamurit të serb para ambasadës në Francë në Tiranë. Serbia u kërkon autoriteteve tona kapjen e autorit dhe dënimin e tij në bazë të legjislacionit vendas. Sipas Ministrisë së Punëve të Jashtme të Serbisë, Fezo ka shprehur keqardhje për incidentin dhe ka thënë se reagimi i Serbisë do t'i përcillet Ministrisë së Punëve të Jashtme të Shqipërisë. Shkelja e flamurit të Serbisë përpara selisë ambasadës së Francës në Tiranë erdhi në shenjë proteste ndaj arrestimit të Ramush Haradinajt në Francë me kërkesë të Beogradit zyrtar. Haradinaj u arrestua të mërkurën në aeroportin e Bazelit. Me një titull provokues marr nga Ernest Hemingway për kë bien këmbanat, kryeministri Edi Rama shpreh nëpërmjet një shkrimi të gjatë pa drejtësinë që i është bërë Kosovës në vitet e saj të pavarësisë, duke e trajtuar sipas tij viktimën njësoj si agresorin, si dhe dështimin e organeve europiane të drejtësisë që operojnë në Kosovë. Për kryeministrin, kosovarët kanë qenë bashkëpunues me drejtësinë ndërkombëtare për të zbardhur krime që kanë pësuar vet nga Serbia, ndërsa ndërkombëtarët, pikërisht ata që ndihmuan në pavarësinë e Kosovës, kanë një qasje skizofrenike me shtetin më të ri në Europë. Për kryeministrin shqiptar, Bashkimi Evropian po vepron me dy standarde me serbëve dhe Kosovës, dhe kjo mund të ndikojë për keq për aspiratat europiane të Kosovës dhe në të ardhmen e paqes në rajon. Duke ngritur disa pyetje për këtë arrestim absurd, Rama bën thirrje që bashkët çlirimtarët ndërkombëtar të Kosovës duhet të zgjohen përpara se Kosova të ndihet e tradhëtuar prej tyre. Pas këtij shkrimi ka reaguar Partia Demokratike, teksa ka dënuar notat patriotike të sforcuara të kryeministrit. Partia Demokratike i sugjeron kryeministrit të telefonoj mikun e ti Vučić dhe ti kërkoj të të rejsh kërkesën për ekstradim. Në fund, Partia Demokratike e quan në shkrimin e kryeministrit në Facebook si patetizëm patriotik. Ekipi i presidentit të zgjedhur Donald Trump i ka kërkuar ambasadorëve amerikanë të emëruar politikisht të lënë postet e tyre në vendet përkatëse në ditën e inaugurimit të republikanit si presidenti 45 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Lajmi konfirmohet nga prestigjioza New York Times, që gjithashtu shton se Shtetet e Bashkuara rrezikojnë tashmë të mbeten pa përfaqësues diplomatik për muaj të tërë në shtete kyçe si Gjermania, Kanadaja apo Britania. Burime diplomatike për Ora News bëjnë me dije se urdhri nuk është i vlefshëm për ambasador karriere, si që është edhe rasti i Donald Lu në Shqipëri. Ekipi i presidentit të zgjedhur Donald Trump ka nxjerrë një direktiv ku i kërkohen ambasadorëve të emëruar politikisht të lënë postet e tyre në vendet përkatëse në ditën e inaugurimit të presidentit të ri. Lajmi bëhet i ditur nga prestigjioza New York Times, e cila shton se ky urdhër është i paprecedent. Mandati është i vlefshëm pas një lloj përjashtimi, sipas një kablogrami dërguar më 23 dhjetor, por urdhri kërcënon t'i lërë Shtetet e Bashkuara pa përfaqësues diplomatik të konfirmuar nga Senati për muaj të tërë në shtete kyçe si Gjermania, Kanadaja apo Britania e Madhe. Departamenti Amerikan i Shtetit konfirmon se të gjithë ambasadorët e vendosur politikisht duhet të kishin paraqitur letrën e dorëheqjes një ditë pas zgjedhjeve presidenciale, dhe dorëheqja do të hynte në fuqi në 20 janar, ditën e inaugurimit të presidentit. Në rast se ambasadorët do duan të zgjasin mandatet e tyre, atëherë ata duhet të paraqesin kërkesa zyrtare. Shumë nga përfaqësuesit diplomatik po mendojnë të apelojnë këtë vendim. Siç thuhet edhe në lajmin e prestigjioses New York Times, bëhet fjalë për ambasadorët e emëruar politikisht dhe jo diplomat karriere, siç është rasti i vendeve si Britania e Madhe, Gjermania apo Kanadaja, që janë të lakmuara dhe ku kryesisht presidenti emëron mbështetës financiare të tij si shpërblim. Ndërsa Shqipëria, duke qenë se nuk hyn tek lista e vendeve të lakmuara, ka patur gjithmonë në historinë 25-vjeçare ambasador karriere, siç është edhe Donald Lu. Kryetari i Partisë Demokratike Elul Zimbasha dhe kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu kanë marrë ftesë zyrtare për të qenë pjesë e ceremonisë e inaugurimit të presidentit amerikan Donald Trump. Ceremonia do zhvillohet më 20 janar në Washington, ku Donald Trump do të bëjë betimin dhe do të marrë zyrtarisht detyrën e presidentit të Shteteve të Bashkuara. Ora News mësoi se mes shumë personaliteteve ftesë zyrtare ka marrë dhe kreu i opozitës shqiptare Elul Zimbasha dhe aleati i tij krye republikani Fatmir Mediu. Në ceremoni janë të ftuar mira personalitete nga e gjithë bota, përfshirë
edhe disa politikanë shqiptarë. Forcat ushtarake të Rusisë kanë nisur të rreqen nga Siria, teksa pas vendimit të marrë nga Moska, pritet reduktimi i prezencës ushtarake ruse në lindjen e mesme. Ky verdikt vjen vetëm pak javë pasi qeveria ruse, turke dhe iraniane hartuan një marrëveshje paqeje, e cila është pranuar nga qeveria e Sirisë, si dhe nga rebelët që kundërshtojnë presidentin Assad. Rusia ka nisur që të reduktoj prezencën e saj ushtarake në Siri, teksa Moska ka urdhëruar të rreqen në një pjesë të konsiderueshme të infrastrukturës së saj që është vendosur në lindjen e mesme. Vendimi është marrë vetëm disa javë pasi qeveria ruse së bashku me atë turke dhe iraniane hartuan një marrëveshje paqe e cila është pranuar gjithashtu nga qeveria e Sirisë, si dhe nga forcat rebele që kundërshtojnë presidentin Bashar al-Assad. Në njoftimin e bërë nga Ministria e Mbrojtjes së Rusisë nënvizohet se fillimisht do të largohen luftanijet e vendosura në mes dhe, e më pas pjesa tjetër e avionëve ushtarak, megjithatë Moska bën të ditur se do të vijojë të mbajë në Siri një pjesë të mirë të infrastrukturës së saj, përfshirë raketa Tokajër të llojeve S-300 dhe S-400. Në këto kushte, lëvizja e fundit e Rusisë mund të konsiderohet një veprim që mund t'i japë edhe më tej rrugën bisedimeve për paqe mes qeverisë siriane dhe rebelëve që nuk pajtohen në vazhdimsinë e Assad në krye të vendit. Aktualisht akordi i armpushimit vijon të mbetet në fuqi pavarësisht se në zona të ndryshme të vendit ka patur përplasje të armatosura me spalve. Pakti i hartuar nga Rusia, Turqia dhe Irani është konceptuar si një zgjerim i mënyrës si u vepruan Alepo, ku rebelve ju dha mundësia të largohen në mënyrë paqësore, me kushtin e vetëm që të dorëzonin armët. Në rast se marrëveshja e armpushimit do të vijojë të mbetet në fuqi edhe përgjatë ditëve në vijim, qeveria e Moskës dhe ajo Ankaras pritet të udhëheqin bisedimet me spalve, të cilat janë parashikuar për të zhvilluar në kryeqytetin e Kazakistanit. Hetimi për lirimin e ish antarit të bandës së Durrësit Lulzim Berisha do të kryhet tashmë nga Prokuroria e Tiranës. Pas verifikimeve paraprake, organi akuzës i qytetit bregdetar ka dyshime se ky lirim ka ardhur si pastaj shpërdorimit të detyrës nga disa gjyqtarë të gjykatës së Durrësit. Lirimi parakohet nga burgu i Lulzim Berishës ka ardhur si pasojë shpërdorimit të detyrës nga disa gjyqtarë të gjykatës së Durrësit. Këto janë dyshimet e prokurorisë së Durrësit që duke patur ndalim ligjor që të hetojë gjyqtarët e të njëjtit rreth, ka shpallur mos kompetencën e hetimit dhe ja ka kaluar çështjen për veprime të vonteshme hetimore prokurorisë së Tiranës. Kjo e fundit në bazë të rekomandimeve nga prokuroria e Durrësit, pritet të verifikojë disa vendime të marra në 2 vitet e fundit nga gjykata e Durrësit që ka ulur disa herë dënimin e Berishës në bazë të kërkesave të bëra nga ky i fundit. Lulzim Berisha u la i lirë pak ditë më parë nga gjykata e apelit Durrës, e cila vendosi që pjesën e mbetur të dënimit ta kalojë në lirim me kusht. Ndërkohë prokuroria e Durrësit nisi me një arrëhetimin kryesisht për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, lidhur me praktikat gjyqësore, gjithashtu dhe praktikat administrative të ndikura nga ana drejtuesve të Bashkisë Durrës, në bazë të cilave është vendosur dhe lirimi me kusht i Lulzim Berishës. Sipas organit të akuzës ka dyshime të arsyeshme që zyrtarët e caktuar mund të kenë kryer veprime në kundërshtim me ligjin, me qëllim krijimin e kushteve për pranimin e kërkesës, por lirim parakohe me kushtu të dënuarit Lulzim Berisha. Ndërkohë vendimi i gjykatës së apelit është ankimuar në gjykatën e lartë. Gjykata e apelit të Durrës konfirmon masën e arrestit në burg për ish drejtorin e burgut Durrës Astrit Koti, arrestuar pak javë më parë në vijim të hetimit që nisi prokuroria Durrës për lirimin me kushte të dënuarit Lulzim Berisha. Ish kreu i burgut Durrës dhe ish juristi akuzohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave. Prokuroria thotë se rezulton se drejtori i burgut dhe juristi i këtij institucioni kanë llogaritur në mënyrë të kundërlishme kohën e qëndrimit të burgimit të dënuarit Lulzim Berisha. Në bazë të shqyrtimit të dosjeve përkatëse të burgut Durrës, prokuroria ka arritur në konkluzionin se i dënuari Lulzim Berisha duhet të kryente edhe të paktën 2 vite e 7 muaj burgim para se të mund të përfitonte nga parashikimet ligjore për lirimin me kusht. Kryetari i opozitës Lulzim Basha ka ngushëlluar familjen Halili në Kolonjë të Lushnjës, djali i voglit e cilve u vetvar disa ditë më parë në kushtet e depresionit në ambientet e paraburgimit të Rogozhinës. Basha e cilsoi krim shtetror arrestimin e një të riu për një dozë kanabis, ndërkohë që të mbrojturit e qeverisë e kalojnë drogën me maune. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha bëri një vizitë ngushëllimi në familjen Halili në Kolonjë të Lushnjës, që më 3 janar humbi djalin 22 vjeçar, i cili në gjendje të rëndë psikologjike i dha fund jetës në ambientet e paraburgimit të burgut të Rogozhinës. Kryeopozitari Basha e cilsoi krim shtetror arrestimin e të riut për një cigare kanabis, pasi siç tha dënohen djem të rinj për përdorim
ndërkohë që kalohen maune me lëndë narkotike nga të mbrojturit e qeverisë. E njëta polici, e cila nuk guxon të ngrejë dorën për Kliment Balilin, për trafikantët i njëti shtet që liron kriminal të njohur si Lul Berisha, i merr jetën një 22 vjeçari. Kjo është një vrasje shtetërore. Politikisht, përgjegjësi kësaj vrasje shtetërore është Edi Rama. Unë shpreh ngushëllimet më të thella për këtë humbje tragjike të jetës së këtij 22 vjeçarit e strefit. Estref Halili, i riu nga kolonja e Lushnjës, u vet varr në qelitë para burgimit në burgun e Rogozhinës, ku ndodhi i arrestuar pasi në mjetin e tij tip Volkswagen ju gjet dhe bllokua në cilësinë e provës materiale një dozë lëndë narkotike lloji cannabis sativa, si edhe një thik. Dita Epifanis, ose ndryshe e njohur si dita e ujit bekuar, është festuar nga të gjithë besimtarët e krishterë. Pavarësisht temperaturave të ulta, të rinjt janë futur në ujë për të marrë kryshin, i cili simbolizon bekim për të gjithë vitin për këdo që e merë atë. Dita Epifanis u festua nga të gjithë besimtarët e krishterë në të gjithë vendin. Në temperaturat e acarta, zhvilluar ceremonia e ditës së ujit të bekuar që mbahet çdo 6 janar. Në Berat, për herë të parë pas shumë vitesh, festa është zhvilluar në prezencën e borës që shoqëroi të gjithë ceremoninë. Qindra e qytetarë kanë sfiduar të ftohtin ekstrem, duke futur në ujërat e lumit osun për të kapur kryqin. Urimet për këtë festë i përcolli nga Berati ministri i mirëqenies dhe rinis Blendi Klosi. Të padyshim ne bëjmë gjithë vlerësimin për gjithë ato që bëhet në ortodoks. Ndryshe nga Berati, ku kryqëzohet në lumin osum në fir për vitesh, ky ritual zhvillohet në një shatërvan. Edhe në Korçë, ceremonia hedhjes së kryqit u mbajt në një prej shatërvanëve të qytetit. Në Vlorë, kremtimi e Epifanisë u bë përmes hedhjes së kryqit në det. Por për shkak të temperaturave shumë të ulta, askush nuk është futur në ujërat e detit të pres kryqin e hedhur nga At Kostandini. Ndryshe ndodhi në Durrës, ku të rinjtë e qytetit bregdetar sfiduan të ftohtin dhe u futën në det për të kapur kryqin. 19 vjeçari Enkel Siani ishte ai që kapi kryqin e bekuar. Në Gjirokastër, kryqi simboli ditës së ujit të bekuar u hodh në ujërat e lumit Drino. Ceremonia hedhjes së kryqit në lum njihet edhe si dita e ujit të shenjtë apo Epifanisë dhe ka zënë fillim tek pagëzimi i Jezu Krishtit nga Gjon Pagëzori në lumin Jordan. Pas lajmit të shpërndar në media për një bashkim të partive shqiptare në Maqedoni, Lëvizja Besa ka hedhur poshtë krijimin e një koalicioni të tillë, duke u shprehur se nga nuk do të ketë, pra kjo lëvizje nuk do të hyjë në asnjë koalicion ku është edhe Bashkimi Demokratik për Integrim. I kontaktuar nga Ora News, dhënësi Lëvizjes Besa, Oran Myrtezani, citoi kryetarin e partisë Bilal Kasami, i cili është shprehur se nuk do të komentojë spekulimet që kanë qëllime të caktuara. Zëdhënësi Myrtezani shprehet se kryetari i Besës ka nënvizuar se kjo lëvizje ka dalë disa herë me qendrim zyrtar lidhur me këtë çështje dhe i qëndron asaj që ka thënë deri tani. Ne kemi organet tona partiake që marrin vendime në mënyrë autonome.